Miqë të Studio Plus, përshëndetje dhe mirë se vini në ekranin e televizionit Berati. Ne takohemi së bashku si çdo të enë me një tjetër të ftuar në këto ditë të fundit të fushatës elektorale për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Dhe un kam të ftuar sonte për kënaqësinë tuaj dhe tonën kreun e listës Partisë Socialiste në qarkun e Beratit, zonjën Hatixhe Konomi. Sigurisht un së pari do ta falenderoj zonjën Konomi që u tregua e gatshme për të qenë prezente në Studio Plus. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Sokol, në fakt falënderimi ju takon juve. Shumë faleminderit për ftesën. Jam shumë e nderuar që gjendem sot në studion tuaj televizive. Kështu edhe një herë faleminderit. Edhe ne ju falenderojmë gjithashtu, po ju drejtohem Gjeku, sekondën prej shumë vitesh. Gjeku, le ta nisim bisedën me momentin kur juve ju erdhi propozimi për të përfshirë në listën e Partisë Socialiste. Një nënkryetare bashkie, e cila të themi pse jo, e cila merret me punët e përditshme, me rutinën, me ato detyrat që kanë ngarkim, Befas vendoset përpara një fakti, propozime e para në listën e Partisë Socialiste në zgjedhjet e 21 prillit në qarkun e Beratit. Si ju erdhi ky propozim, si e pritët dhe na tregoni pak ndonjë element, ndonjë detaj, ndoshta ndonjë ngarkesë emocionale që përjetuat në ato momente. Shumë e drejtë kjo pyetje. Me thënë drejtë, unë kisha 18 muaj që isha në kryetare Bashkisë Beratit, detyrë të cilën mendoj që e kam bërë me shumë dashuri dhe me shumë përkushtim. Kam mbuluar aty sektorin e shërbimeve sociale, të arsimit, gjithë projektet me natyrë komunitare, problemet e strehimit. Deri në ato momente ne kam qenë shumë e përfshirë në punën time të përditshme, kam qenë pjesë e një ekipi që ka punuar me shumë përkushtim, ka qenë një ekip shumë përfshirës. Kjo edhe për merit të kryetarit bashkisë, se zgjodhi disa elementë cilët ishin shumë motivuar për ta ndryshuar qytetin. Kështu që deri në momentin që u mora propozimin për të qenë kandidat e Partisë Socialiste, patjetër që ishte diçka e papritur për mua, as nuk e kisha menduar deri në ato momente, kështu që më desh pak kohë që unë të asimiloja, themi, si ide. As nuk e kisha menduar se do ndodhte ky ndryshim i madh në karrierën time, po themi, qoftë profesionale, po qoftë dhe politike. Unë nuk kam pas angazhim gjatë në politikë, angazhimi im i ka qenë më shumë i fokusuar në shoqërinë civile, gjithë background im ka qenë i fokusuar kryesisht në projekte ndërkombëtare, në projekte të shëndetësisë, të financuar nga USAID-i, projekte në disa organizata tjera jo qeveritare, me një organizatë franceze, po me UNDP-n. Do me thënë, kanë qenë të tila natyrat e punëve të mija të më parshme. Kam pas pak eksperiencë në administratën publike, disa vite në Këshillin e Qarkut dhe detyra e fundit ka qenë kjo si nënkryetare bashkie. Dy vitet e fundit ju bashkuava Partisë Socialiste, kam pasur aty patjetër dhe angazhimin dhe kontributin tim si antare Partisë Socialiste, por edhe si delegate në asamblejën e përgjithshme. Por patjetër që kjo është një përgjegjësi shumë e madhe të kandidosh si deputete përpara qytetarëve të Bashkisë Nënte, është tjetër përgjegjësi dhe është tjetër peshë. Edhe për balë familjes, pa tjetër, sepse në ndryshojmë balansat edhe një jetën të ndetë përdiqme, këshu që më deshë që të reflektoja, por sot jam këtu, e kam pranuar këtë gjë, dhe mendoj që kam marrë vendimin e dur, sepse shikoj që kam një mbështetje dhe një përkrahje të madhe nga njerëzit që takoj çdo ditë, dhe kjo është ajo që mua më ka motivuar edhe më shumë dhe të bindem edhe më tepër, çdo ditë dhe më tepër, që ky angazhim i ri që kam marrë, është angazhimi i duhur, sepse mendoj që edhe e para njerë Partia Socialiste është alternativa me mirë për Shqiprinë dhe t'japësh kontributin për të ardhmen e vendit, për një të ardhmen më të mirë është pa tjetër përgjegjësi e madhe dhe jo çdo kush e ka fatin për këtë gjë. Dhe unë mendoj që jam nderuar dhe vlerësuar maksimalisht që t'jem përfaqësues e Partisë Socialiste për zgjedhjet e 25 prillit, edhe për përfaqësues e Bashkisë Beratit. Përballë propozimit për të kryesuar listën e Partisë Socialiste në qarkun e Beratit, juve Gjeku i thatë me njërë po propozimit, apo u menduat pak? Apo e përfshirë nga emocionet, nga ato që thatë pak më sipër, u detyruat që të stepeshit për pak kohë? Të mbylleshit edhe në dilema tuaja? Absolutisht, kam qenë në dilemë shumë të madhe, absolutisht nuk e thash po me njerë, sepse thash është përgjegjësi shumë e madhe, ti të përfaqësosh një partin më të madhe në vend, se Partia Socialiste është parti më e madhe në vend, dhe të kesh besimin e saj, pa tjetër është përgjegjësi shumë e madhe, dhe kjo ka qenë dilema ime me madhe, a
a doje, si mund të themon, a doje ktheja unë atë besimin e madh që mund dha. Dhe dyta është dhe kjo që thash në lidhje me edhe me familjen time, sepse ky ndryshim i madh që të ndodh në jetën tënde, në jetën tënde profesionale, politike etj., kërkon angazhim maksimal kundrejt qytetarëve që do të japin votën. Sepse në rast e ti detyrat e mëparshme i ke pasur duke konkuruar, duke fituar etj., në rastin konkret i ke vot besimin e qytetarëve, ke emrin tënd aty, përfaqëson një parti politike, një program caktuar, por ke dhe emrin tënd personal aty, kështu që patjetër është dilema ishte shumë e madhe. Më desh thash e para ta përtypja si ide dhe e dyta të reflektoja mirë para se ta pranoja. Por ajo që thash, unë mendoj që kam marrë vendimin e dur. Koha do e tregoj, pa tjetër, por unë mendoj që jam në rrugën e dur për të dhënë kontributin tim në këtë forcë politikë. Në këtë periudhë të kontakteve me njerëzit, sigurisht ato kanë qenë shumë ta, edhe për shkak të angazhimit tuaj në kryet listës, po edhe për shkak të konkurencës suaj, konkuroni me emrin tuaj personal, si numër një. Çfarë mesazhesh keni marrë më së shumti nga elektorati? Më lejo të them një herë që unë ose ta shfrytëzoj studion tuaj për të falendëruar gjithë njerëzit paraprakisht në gjitha takimet që unë kam qenë, e para kam qenë shumë e mirëpritur dhe kjo është një motivim shumë i madh për mua për të vazhduar edhe më intensivisht jo vetëm takimet, por punën time në vazhdimsi. Kam marrë mesazhe shumë mbështetëse, shumë dashamirëse, shumë inkurajuese dhe i kam marrë nga çdo kategori, nga të rinj, nga të reja, nga njerëz në nevojë, nga profesionistë të fushave të ndryshme, nga pensionistë, nga njerëz me bindje politike të ndryshme nga të mia, dhe kjo më ka surprizuar edhe më shumë, nga njerëz që nuk kanë votuar prej vitesh, nga votues për herë të parë, dhe gjitha kanë qenë mesazhe që sa mirë që lista e PS-s është dinjitoze, sa mirë që lista e PS-s është e hapur, ka futur element të rinj, njerëz që edhe nuk janë në politikan klasik, sepse ne kemi nevojë edhe për ndryshime të reja, edhe për ide të reja, edhe për njerëz me energji të reja. Këto janë ato që mua më kam motivuar më shumë dhe që ju ndiem gjithve në borxhe dhe ju ndiem gjithve mirënjohës dhe i shpreh dhe njerë falenderimet. Kanë qenë motivi më i madh i angazhimit tim të këtyre ditve dhe motivi më i madh që unë kam ndier lodhje për çdo gjë dhe për çdo takim që u kam bërë gjatë gjithë kësaj periudhe. Po mirë, Gjeku, pas 8 viteve në pushtet, a keni patur, të themi, gjatë kontakteve tuaja me elektoratin, a keni asur vështirësi të themi në diskutimet me ta, a keni patur momente kur njerëzit ju kanë kërkuar edhe llogari për gjëra që nuk janë bërë ose që priteshin të bëhen ose që nuk janë bërë mirë? E para një më lejo që të bëj një korrigjim të vogël, realisht kanë qenë 2 mandate, por nuk mund të themi që kanë qenë 8 vitet plota, sepse në rastin e do flasim për mandatin e dytë, ashtu si që e thotë shpresë edhe kryeministri Rama, ka qenë një mandat i thyer në mes, dhe realisht ka qenë kështu. Ne kemi përjetuar 2 nga fatkesit më të mëdha natyrore që i ka ndodhur Shqipërisë, është tërmeti 26 nëntorit 2019, edhe pandemia COVID-19, dy fatkesi shumë të mëdha natyrore që do ndikonin patjetër në ekonomitë e vendeve shumë të fuqishme se Shqipëria, si Amerika, siç edhe kanë ndikuar absolutisht. Ne ende sot vazhdojmë të vuajmë pasojat e pandemisë, jemi në vitin e dytë të saj, po ndërkohë edhe rindërtimi e ndikoi shumë ekonominë e Shqipërisë. Dhe unë mendoj që ne kemi dhënë modelin më të mirë se si një forcë politike dhe një leadership si kryeministri Rama, ju gjendet njerëzve për krah në çdo hallë dhe në çdo shqetësim, dhe kjo do të thotë të qeverisë është mirë që edhe kur ty edhe kur ndodhesh në situata të jashtëzakonshme, ti jep modelin më të mirë të punës, modelin më të mirë të angazhimit dhe modelin më të mirë të qasjes ndaj njerëzve që janë në nevojë. Patjetër që ne kemi nevojë që të diskutojmë me njerëz dhe t'i kërkojmë falje për ato që nuk janë realizuar, edhe për premtime që nuk janë mbajtur. Jemi shumë për ulur për para gjithë njerëzve për ato që ne nuk kemi mundur t'ja u realizojmë në këto 8 vite, por patjetër që kur ne flasim sy për sy me ta, përulësisht me ta, ata janë të gjithë objektiv dhe të gjithë mirë kuptu, sepse i kuptojnë më së miri për pjeket që janë bërë së fundmi, dhe në rrasë e unë doja të aktheja të paktën për bashkinë e Beratit, qytetarët e Beratit e për e prekin nga afrë ndryshimin, ata e shikojnë se qëfar pëndodhin 2 vitet e fundit. Do t'i kthejmë i kësaj pyetje, po mos ma diqë të lutem pyetjen e atyre që pëndodhin në Berat 2 vitet e fundit. Shiko, Gjeku, duket se elektorati është indarë në skalione.
Partia Socialiste ka elektoratin e saj, Partia Demokratike ka elektoratin e saj, partitë tjera kanë elektoratin e tyre, por është dhe një zonë që quhet zona gri, e cila duket shpeshherë i anon balancat kur vjen puna për të bërë llogaritë e rezultateve të zgjedhjeve. Dhe sigurisht në kontaktet me këtë, ose çfarë konkretisht keni bërë ju, si e keni orientuar fushatën që pikërisht kjo zona gri të themi të votojë Partinë Socialiste. Të ketë edhe kjo një arsye për të dalë, për të shkuar, për të votuar, sepse dëgjojmë rëndom që në 30 vite politika kjo është, jemi të zhgënjur nga ky, nga ai, nga këto palë, e më the tash, ndërsa kjo zona gri do edhe kjo motivimin e saj. Çfarë keni bërë konkretisht për ta motivuar këtë pjesë të elektorat? Po, mendoj që edhe zona gri që ne ashtu e quajmë praktikisht për njerëzit që janë të lëkundur, që ende nuk kanë vendosur se kë nga forcat politike do të mbështesin, janë njerëz objektiv, edhe ta, sepse ne i prekim çdo ditë. Dhe duke nisur nga objektiviteti i tyre, unë besoj që ata shpesh përkrahin dhe individin, jo thjesht forcën politike. Dhe unë realisht jam ndier këto ditë jam ndier e përkrahur nga një pjesë e madhe e elektoratit gri, ashtu si sikundër edhe unë ju thash, edhe votues që kishin prej vitesh që nuk e ushtronin të drejtën e votës, sepse ashtu e kishin zgjedhur ata, edhe për shkak të zhgënjimeve, edhe për shkak se nuk gjenin motivimin tek një forcë politike apo tek një individ i caktuar, dhe mendoj që edhe hapja e listës ka bërë ndikimin e vet, që njerëzit edhe në rast se nuk gjenden brenda një force politike, por mund të motivohen duke u gjendur edhe tek individi. Dhe unë edhe për këtë arsye shikoj që shumë nga elektorati gri janë bashkuar si mund të themi kandidaturës time, dhe pa tjetër që jam mirënjohëse, jo se kam bërë një gjithë tjash zakonshme që ti të rejshë ata, por vetë kandidimi im i ka bërë ata që tjenë për krahës, por edhe besoj që edhe fakti që unë vi nga bashkia dhe ata e kanë parë se çfarë bashkia ka bërë këto dy vitet e punës, dhe ne kemi dhënë modelin e punës dhe të përkushtimit. Kemi bërë atë që realisht që e transformimi urban i qytetit, dhe ata tek unë dhe tek gjithë skuadra e bashkis kanë parë vizionin e ardhshëm të qytetit. Dhe duke u nisur nga kjo, se do doja ta vazhdoja, duke u nisur nga kjo, unë mendoj që një elektorat gri ti e motivon vetëm duke dhënë modelin e punës dhe të përkushtimit. Dhe ne besoj që e kemi dhënë këtë gjë. Prandaj, nuk duhet flasësh të bësh gjëra të jashtëzakonshme për të tërhequr për vete, foli i jepi modelin e punës, jepi modelin e përkushtimit dhe ata patjetër që do vinë do të na mbështesin. Duke qenë se më dole për herë të dytë tek ky model i qeverisjes vendore, tek investimet e tjera. Po nuk do shkëputem, unë nuk mund të shkëputem nga qeverisja vendore, do duhet ndoshta pak kohë që të e kam lidhjen gjenetike për momentin me po të rihiqem unë, po kalojmë tek kjo çështje, tek kjo pjesë e bisedës sonë dhe vazhdojmë pastaj me ato që pyetjet e tjera që unë kisha në plan t'ju bëja. Atëre, gjatë dy viteve thatë kemi sjellë një model tjetër qeverisje në bashki, duke synuar përmirësimin e jetës qytetarëve, sidomos në drejtim të investimeve. Le të ndalemi konkretisht, për çfarë krenohet Gjeku si pjesë e drejtuesve të Bashkisë së Beratit, si pjesë e pushtetit vendor, për çfarë krenohet përpara zgjedhjeve kur i takon? E para njëherë flas me shumë krenari për gjitha punët që janë bërë në 2 vit, në 18 muaj në Bashkinë e Beratit. Domethënë, ne para njëherë duhet të kuptojmë realitetin ku kemi qenë, bashkinë që kemi trashëguar. Kemi trashëguar një bashkim me shumë problematika. Jo vetëm nga pikpamja organizative, por edhe nga pikpamja e buxhetit. E kemi trashëguar një bashkim me shumë borxhe. Dhe në rast se ne do vazhdonim të ankoheshim në vazhdimësi që kemi borxhe dhe do të mbeteshim kësaj, ne patjetër që nuk do kishim investime në Bashkinë e Beratit. Ky është ai modeli. Kush do të punoj, e gjen arsyen, motivimin, harton projekte, i gjen fondet, përpiqet edhe në periudhën më të vështirë dhe më të jashtëzakonshme që po njeh Shqipëria. Sepse kur ne po njohim probleme të mëdha financiare për shkak të pandemisë, izolimin e vendit, kolapse her pas here në periudha të caktuara të gjithë vendit, ne përsëri kemi dalë që të kemi vëmendje maksimale të qeverisë dhe donatorëve për Bashkinë e Beratit dhe ta kthejmë realisht Beratin në një
në një bashki që po përjeton një transformim urban rinisor me disa nga projektet më të mëdha në infrastrukturë dhe nuk janë projekte sot për nesër, por janë projekte që do të kenë një ndikim të shumë të madh në ekonominë lokale, sepse janë projekte strategjike në infrastrukturë, patjetër që një vend si Berati meritonte prej vitesh, duhet të ishin investuar prej vitesh, por unë do doja të ndalesha që momentin kur Rama në 2013 ka marrë pushtetin, pa tjetër që gjën e parë që ka bërë Beratin ka qenë investimi shumë i madh ai i rrugës Berat Lushnje dhe që e nxori gjithë bashkinë e Beratit nga izolimi shumë vjeçar. Pastaj ishte pedonalia dhe këto dy investime ndikuan më njëherë në rritjen e numrit të turistëve. Dhe pa tjetër që Berati është një pasuri ndërkombëtare, është pasuri e UNESCO-s dhe meriton të ishte në vëmendje. Mirë po kjo gjë u ndal disi gjatë periudhës që bashkin nuk e kishte më partia socialiste, pati një zbeje dhe gjithë, unë nuk dua që t'ja u kujtoj gjithë qytetarës, sepse ata e kanë pritur në kurizin e tyre mënyrën se si u drejtua bashkia e Beratit 4 vite që drejtoi nga LSI, pa tjetër që ajo ishte një, mund t'a themi, edhe një gabim që u bë bashkisë e Beratit dhe ne pa tjetër që jemi të përullur dhe i kërkojmë falje gjithë qytetarve që bashkia e Beratit u keq menaxhua sepse unë mbështet nga Partia Socialiste një njeri i një force tjetër politike që është gënjeur realisht qytetin e Beratit. Por ne sot jemi këtu dhe gjithçka po bëhet që Berati të kthehet në një destinacion ndërkombëtar të turizmit. Gjithçka po bëhet që Berati përveç se të jetë destinacion ndërkombëtar i turizmit të thithë shumë edhe turistët vendas dhe ne të konkurrojmë drejt denjësisht me një bashki siç është Korça apo një bashki tjetër e cila është investuar shumë. Të kemi shumë turist vendas që ta frekuentojnë qytetin për fundjava, mos t'i kemi, patjetër që të kemi turizëm gjithvjetor, mos t'i kemi turistët me orë qëndrimin, po t'i kemi me ditë qëndrimin, sepse kjo sjell të ardhurat lokale për qytetin, prandaj po i bëjmë gjithë këto projekte të mëdha infrastrukturë, përveç rrugëve të tjerë, ju i dini bypassi i madh i qytetit, që do t'i japi gjithë asaj zonës aty një tjetërsim të jashtëzakonshëm, do ta kthejë në një zonë rekreative nga një zonë e zymt dhe depresive që ka qenë, ajo do kthehet në një zonë me impakt të madh edhe për turistët të vendas dhe tuaj, sepse gjithë edhe absolutisht për qytetin i cili do shkojë do ta frekuentojë, sepse ajo do kthehet në një pedonale të madhe edhe për gjatë Lukinës së Lumit, do ketë patjetër kursi biçikletash, do ketë vende për të ecur, kështu do jetë një atraksion i miri në qytet. Po përveç pedonales ne kemi edhe parkimin e madh, parkimi i madh, domethënë ne mund të themi është rivitalizimi i gjithë sheshit qendror qytetit, i cili nuk do ketë vetëm parkimin, por do kthehet realisht në pikë shumë të rëndësishme aktiviteteve kulturore, artistike të qytetit, atë që qyteti ynë e mungon dhe ka nevojë sepse është një qytet që duhet të përveç jetës, domethënë përveç turistëve që duhet i presje trashëgimisë kulturore, duhet të jetë patjetër i pasuruar edhe me jetë artistike dhe kulturore. Pastaj më njëherë kryetari i bashkisë ka prezantuar edhe këto projekte, do të jetë gjithë rivitalizimi i gjithë lagjeve muzeale, themi, do të fillojmë me lagjin e Goricës, ju besoj keni parë edhe projektin që kryetari i bashkisë ka prezantuar. Kjo do të jetë paralelisht përveç lagjës së Goricës, e cila do ta ketë të gërshetuar të projektin e vet, sepse përveç riabilitimit të gjithë lagjeve, aty do të ketë edhe dy projekte tjera që janë gërshetim, themi, i vlerave shtuara turizmit, kulturës aty me atë natyrë, sepse do ketë edhe dy shtigje të natyrës, kështu që naturistët do të shkojnë dhe gjithë lagjen në pjesën e sipër me mbi lagjen Goricë, sheshin e Dosave etj., do kenë mundësi që edhe ta penetrojnë më mirë duke bërë shëtitje aty në natyrë dhe gjëra të tjera. Pastaj kemi patjetër do filloj riabilitimi i lagjes Mangalemi dhe gjithë i pjesës që ne i quajmë tek ish shkolla 7 Nëntori ose sheshi i Selamlikut, gjithë qendra mesjetare aty e cila do lidhet patjetër me projektin e agjencisë, dhe imagjinojeni Beratin në 2022-shin, panorama e qytetit Beratit dhe pjesa e zonës muzeale do jetë e tjetërsuar. Gjithçka do jetë shumë herë më mirë, do jetë me të vërtetë një atraksion i mirëfill turistik. Sepse këtë duhet ta kishim bërë prej vitesh, është një gjë që duhet ta kishim bërë prej vitesh dhe kjo gjë do t'ja shtojë edhe më shumë vlera dhe do ja nxjerrë edhe më në pa gjithë trashëgiminë kulturore të fshehur që ka pasur qyteti Beratit. Edhe diçka tjetër, imagjinoni, po edhe kalam përveç investimit që u bë gjithë ndriçimi i saj, është duke përfunduar rruga dhe i bie që aksesueshmëria në kala do të rritet, ndërkohë aty do të bëhet edhe parkimi, një parkim shumë i madh.
Deshat përmendja që edhe një parkim, një mini parkim tjetër do bëhet edhe në laqen e Goricës me 30-40 makina, kështu që edhe aty do ta lehtësojmë dhe aty qarkullimin. Ju përmenda këto projekte që janë për bashkinë e Berat, për qytetin e Beratit, për t'i dhënë atë vlerë që ai e ka për t'i anëzirë më në pa dhe për të rritur numrin e turistëve të kulturës, por dhe të natyrës. Por ndërkohë, paralelisht me këtë, janë dhe shumë kantiere të tjera ndërtimi. Ju e keni parë kantierin e ndërtimit që është tek rajoni numër 1, është gjithë ndërtimi ujësjellësit, kanalizimet e ujrave të zeza aty. Pastaj më një herë pas kësaj ne paralelisht me këtë kemi edhe kantieret ndërtimit në njësitë administrative. Katër kantiere ndërtimi janë vetëm në njësinë e Velabishtit, është ndërtimi ujësjellësit aty, e pastaj është gjithë sistemi i ri elektrik, një sistem shumë i amortizuar i viteve 60-70, përfshin nga fshati Velabisht deri në Veterik, ndërkohë sapo fillon në ujësjellësi i Duhanasit, sapo jemi në përfundim të rrugës së Drobonikut dhe ju e keni parë se çfarë ka ndodhur dhe gjithë atë impaktin që do ketë për gjithë pjesën e asaj zone. Kemi nisur pastaj ujësjellësin e Mbreshtanit, ujësjellësi i asaj që ne quajmë kodrat informale të qytetit, gjithë pjesën e sipërme të kodrave. Kemi ujësjellësin e Lapardhas, të Otllakut, të Lapardhani, Otllaku, Rizaj. Do të thënë janë hapur aq shumë kantiere ndërtimi dhe Berati ka marrë investime sa për 15 vitet e fundit dhe i ka marrë përsëri unë dua ta cek këtë në periudhën më të vështirë të tij, në periudhën më të vështirë të Shqipërisë, në periudhën e pandemisë edhe të rindërtimit. Edhe projekte të tjera, ndërkohë duhet përmend dhe projektin e bypassit të vogël që mbaroi, që i ka dhënë një frymarrje të jashtëzakonshme jo vetëm qarkullimit të qytetit, por edhe një dalje për gjithë njësinë e sinjëzve të Velabishtit për të ardhur më shpejt në qytet. Dhe objektivi më i rëndësishëm që ka Partia Socialiste për bashkinë e Beratit është që si shtash ta kthej në një atraksion të jashtëzakonshëm turizmi, por edhe për njësitë administrative, për njësinë e Sinjës, për njësinë e Roshnikut dhe për njësinë thash Sinjës, Roshnikut edhe të Velabishtit, ti kthej ato në atraksione kombëtare të agroturizmit. Ndërsa për njësinë e Otllakut, patjetër që ta fuqizoj edhe më shumë sektorin e saj të bujqësisë, edhe të agropërpunimit. Ju ka shpëtuar mbase, po unë do doja të përqendroheshim pak tek një investim i organizuar me ndihmën e zviceranëve për rehabilitimin e shesh depozitimit të mbetjeve. Ardhja e stinës së verës shoqëroi me një po themi problem ekologjik të jashtëzakonshëm, me një ndodhje të jashtëzakonshme të ajrit për shkak të djegjes mbeturina, për të mos folur për produktet bujqësore të fermerëve, tokat e tjera të tjera të cilat ishin të kontaminuara. Fal këtij investimi, me cilë dhe bashkia është partnere tashmë, nuk diskutohet, është bërë mundur që ky problem të marrë fund. Unë të duhet të ndaleshit pak tu. Ky është qendër investimet më të mëdha që pëndodhë në qarkun e Beratit, sepse aji është një landfill rajonal, është financimi qeverisë shqiptare me qeverinë zviceriane, aplikohet në përmjet SECOS, është një bashkëpunim që ka nisur që në vitin 2016, me një marveshje që qeveria shqiptare ka nënshkruar me qeverinë zviceriane. Është një shërbim i munguar dhe i kërkuar prej vitesh nga qarku i Beratit, sepse nuk mund të konceptoj që një qark si Berati me atraksionet jashtëzakonshme turistike të kishte probleme të mëdha me ndotjen e mjedisit. Ky është një projekt që përveç se financohet thash nga qeveria zviterane, por edhe patjetër edhe të pesa bashkit kanë pjesën e tyre të bashkëfinancimit. Dhe bashkia e Beratit në djenin time më duket se financohen diku te 200.000 franga. Projekti më duket se është diku te 2.200.000 franga në total. Dhe ky problem, ne jemi krenar për këtë problem, për këtë projekt. Pse? Sepse para, përveç se po zgjidh problemin e mbartur të ndotjes së qytetit, e dyta për ndikimin që ka të madh në jetën e qytetarëve të zonës aty përreth, sepse përveç shesh depozitimit, por rehabilitohet e gjithë zona përreth ku ka qenë shesh grumbullimi i mbetjeve urbane. E dyta ndikimin e madh mjedisor që do ketë edhe për gjithë luginën e lumit të Sum, sepse me patjetër me përfundimin e këtij projekti ekosistemi i gjithë lumit të Sum do të jetë duke u përmirësuar. Dhe pa tjetër që ne do jemi krenar për balë gjdo turisti që vjen në qytetin e Beratit, sepse qyteti do jetë shumë i pastër, do jetë dinjitoz, edhe ajri dhe cilësia e ti do jetë shumë e mirë edhe për shëndetin e qytetarëve tanë, por edhe për këdo që është i ardhur në qytetin e Beratit. Tani kemi lënë këtë pjesën e patrajtuar, këtë pjesën e
që mbuloni ju në bashki, të këtyre problematikave që mbuloni ju në bashki. Dhe unë nuk do të ripar përmendur. Do doja të ndaleshim së pare tek çështjet sociale. Qeveria shqiptare ka vendosur që për 6 milionë e parë të këtij viti të dyfishojë ndihmën ekonomike. Në rastin më të parë, kur e kam dëgjuar personalisht, më ka tingëlluar si një hap i ndërmarr enkas për fushatën elektorale. Nuk e di, si do ma ethni poshtë këtë mendim që unë e kam? Jo, unë mendoj që kjo është perceptimi njerëzve që nuk kanë informacion. Falë sokol, për duhet të them. Mm-hmm. Më thënë, kjo është perceptimi atyre që realisht ose nuk kanë dëgjuar më parë, ose nuk kanë qenë përfshirë në çështje sociale. Kjo politikë e qeverisë, kjo është thjesht një politikë mbështetëse për shkak të COVID-19, për gjithë problematikat sociale që shkaktoi, sociale dhe financiare që i shkaktoi familjeve shqiptare, kryesisht familjeve më në nevojë, ato që janë vulnerabël, pandemia e COVID-19. Këto politika, pa tjetër që nuk kanë nisur tani, kanë nisur që në mars të 2020-ës, dyfishimi ndihmës ekonomike ka ndodhur edhe në 2020-ën, ka ndodhur për muajt mars, prill dhe maj, për gjithë ata që kanë qenë pjesë e skemës ndihmës ekonomike, kanë marrë dyfishimin e ndihmës ekonomike në atë periudhë. Po ashtu janë trajtuar edhe një pjesë e familjeve të cilat sistematikisht aplikonin për të përfituar ndihmën ekonomike dhe nuk i refuzonte sistemi edhe për shkak të arsyeve që ai ka, për shkak pikëzimit e tjerë e tjerë, dhe u trajtuan me 16.000 lekë të reja, një pjesë e konsiderueshme e familjeve në nevojë në atë periudhë. Po ashtu kemi edhe pagën e luftës që qeveria shqiptare dha për gjithë ata që humbën vendet e punës për shkak të mbylljes së madhe 4 mujore dhe për shkak të uljes së numrit punëtorëve në disa nga sektorët e rëndësishëm, sepse realisht sektori turizmit u godit shumë në berat, sektori fasonerisë po ashtu, sektori bujqësisë po ashtu. Unë thjesht dua të përmend një fakt për të kuptuar njerëzve se sa shumë u godit sektori turizmit në 2019, nga qenë viti më i mirë që ka pasur Berati për numrin e turistëve, ka qenë rreth 150.000 turist, ndërkohë dhe kjo është një numër që mund të ketë qenë dhe më i lartë, por ne këtë numër i referohemi shqipjeve të biletave në Kalat, mm-hmm. ndërsa në 2020 ka qenë rreth 23.000. Krahasoni uljen e ndjeshme të numrit turistëve që ka qenë në Berat dhe imagjinoni se sa njerëz për shkak të pandemisë humbën punët e tyre. Kështu që patjetër qeveria do kishte politikat e saj lehtësuese, të cilat unë i përmenda disa, edhe kjo ngritja e ndihmës, dyfishimi ndihmës ekonomike, patjetër që është në këtë kuadër, sepse pandemia po zgjat, i ka kaluar më shumë se sa një vit, dhe nuk ka lidhje fare me atë që ju përmendët me zgjedhjet, me absolutisht me fushatën. Unë desha të përmendja edhe rritjen që pati numri i përfituesve të ndihmës ekonomike në 6 mujorin e parë të vitit 2020, në rast se Bashkia e Beratit trajtonte diku te 550 deri në 630 familje çdo muaj, në atë periudhë deri në qershor të 2020-s, edhe për shkak të lehtësirave në aplikim, edhe për shkak të thirrjeve që ne ju bëm njerëzve që të aplikonin, sepse ata, si që thash, familjet të krye familjar që kishin humbur vendet e punës e tjerë e tjerë, skema arriti deri në 830 të trajtuar në ndihmë ekonomike. Dhe gjitha këto trajtohen me fondet e shërbimit social shtetëror, ndërko u kryuan lehtësira edhe për atë që ne i quajmë 6% që persona që nuk se përshkak të sistemi të ria jeshi gjithi elektronik dhe ndonjëherë të përjashton edhe për një formulë që quhet formula pikëzimit, këta u trajtuan pastaj me fondin 6% dhe nuk duhet të harrojmë edhe këtë, që Bashkia e Beratit vetë trajton sistematikisht rreth 50 familje me fondet e saj, i trajton me ndihmë ekonomike dhe janë pikërisht familje të cilat janë nëna kryefamiliare ose dhe të vetmuar, sepse pjesa tjetër pastaj mbulon pjesa me familje shumë të mëdha, me numër të madh anëtarësh etj. Janë të përfshirë në skemën e ndihmës ekonomike nga shërbimi social shtetëror. Unë mendoj që janë politika lehtësuese, patjetër ka shumë për të bërë, patjetër ka shumë nevoja për të mbuluar, por nuk do të harrojmë vëmendjen që ka pasur sektori shërbimit social në këto 2 vite nga qeveria dhe për shkak të pandemisë. Dhe kjo ishte një ndër politikat lehtësuese që qeveria bëri. Leoni t'u them edhe diçka, dhe fokusi kur kemi qenë në Bashkinë e Beratit ka qenë absolutisht më i miri në 30 vitet për shërbimet sociale. Përgjithsisht sektori shërbimeve sociale në një institucion si Bashkia është sektor që shpenzon, sepse patjetër që është një sektor që do ju gjende shtresave në nevojë, qoftë me shërbime monetare siç tham, po qoftë edhe në shërbime tjera, në asistencë psikologjike, në këshillim etj.
Dhe ne me iniciativën e kryetarit bashkisë Gjene Parku shkuam ishte fuqizimi i drejtorisë së shërbimit social në bashkinë e Beratit. Ne ndam më njëherë aty ishte të paktën shërbimi i ose si themi sektori shërbimeve shoqërore e quajmë ne. Totalisht mungonte aty shërbimi që ofroi kryesisht bashkinë e Beratit ishte vetëm shërbimi që quhej në vlerë monetare, ai i ndihmës ekonomike dhe i pagesave të paaftësisë. Po ndërkohë një institucion si bashkia duhet të ofrojë edhe shërbimin e shërbimet shoqërore që janë ndihmë për fëmijët e keq trajtuar, ndihmë për nënat e dhunuara, për dhunën familje, edhe për sektorët e tjerë, për këshillim psikologjik falas, për të gjendur njerëz të braktisur. Domethënë kemi dhe të tjera sepse është shumë kompleks, shumë kompleks shërbimi social. Dhe këtë gjë ne me iniciativë kryetarit bashkisë fuqizuam, sapo erdhëm në bashki, më njëherë e ndam sektorin e pagesave kesh, i quajmë ne nga sektori shërbimeve shoqërore. E profilizuam dhe sollëm aty specialistë të mirëfillt, punojës ndihmë social, punojës social edhe psikolog, dhe tashmë kemi një shërbim edhe më të shtuar. Dhe jam dhe krenare të them këtë gjë që edhe së fundmi kemi shtuar edhe një shërbim tjetër dhe kjo është fal iniciativës së Bashkisë Beratit, e aplikuam në Ministrinë e Financave tek Fondi Social dhe sapo kemi fituar një projekt, cili do të fillon zbatimin tani dhe është kthimi i një ambienti tek qendra komunitare në një qendër emergjence 72 orëshe. Është një shërbim që na mungonte në bashki për t'u gjendur gjithë personave të dhunuar, gjithë personave që kanë probleme emergjente në familjet e tyre për t'i streu për t'ju dhënë shërbim derisa t'i çojmë ata në një qendër kombëtare kur ne sepse e kemi pasur mangësi nuk do të thënë për t'i trajtuar ose trajtoheshin në ambientet e policisë, të gjykatës që nuk kishin ambientet përshtatshme për njerëzit që kishin pasur trauma të caktuara, qoftë për fëmijët e vegjël, gratë, burrat që kanë qenë të dhunuar. Kështu që unë duat prek edhe sektorin e strehimit, meqense përmend sektorin. Po le ta prekim shkurtimisht edhe sektorin. E sektorin e strehimit duat të jap modelin e punëzve të përkushtimit kur kemi ardhur ne, është përsëri një projekt i Ministrisë së Financave që ishte për riabilitimin e banesave të shtresave në nevojë, nuk ishte aplikuar. Ne shkojmë, aplikojmë, fitojmë sapo shkojmë menjëherë me urgjencë, sapo marrim pushtetin, aplikojmë dhe përfitojmë. Dhe aty 14 banesa të cilat ju riabilitohen personave në nevojë me fondet e Ministrisë së Financave, por me aplikim në bashkisë së Beratit. Pa tjetër që kemi bonuset e qiras që trajton bashkia e Beratit dhe për her të parë kemi edhe 90 kuota për kredit të buta, ndërto jemi duke i dhenë këto kredi, kemi dhenë 25 dhe tani, sepse ato kanë ato afatet të tyre të aplikimit, për çiftet e reja, për familjet e nevoj, kështu që janë gjitha këto politika sociale, duat përmend dhe bursat në fund fare, bursat për tjetër për fëmijët e familjeve që janë në vështirësi ekonomike. Kur kemi ardhur ne kemi gjetur 17 bursa dhëna, ne kemi dhënë 136 bursa, 136 bursa për fëmijë që ndjekin arsimin profesional në dy shkollat profesionale shumë të mira që kemi ne, dhe ju kemi dhënë mundësinë 136 familjeve në nevojë që të arsimojnë fëmijët e tyre, të japin profesion, një model pune etj etj. Kto ishin disa nga shembujt që unë desha të tregoja për... Faleminderit. Gjeko, unë po i kthejmë tani bisedës atje ku e lash për para se dhe kalonim tek pjesa e bashkisë. Të qenit e parë në listë, duke patur pas emra që të themi janë me kontribute shumë vjeçare në Partinë Socialiste, pa dashur të veçojmë ndonjë. Ka krijuar ndonjë xhelozi, ke ndier ti gjatë kësaj periudhe që nga momenti që doli emri juaj edhe të fushatës, ke ndier ndonjë lloj xhelozie të themi? Ti je më sinqert, po uroj që të ma besoni këtë, nuk e kam ndier. Nuk e kam ndier sepse ne të gjithë aty jemi si një skuadër realisht dhe besoj që gjithë nga ne aty e kemi të qartë që numri 12, që është numri i Partisë Socialiste, është numri kryesor. Dhe ne edhe në takimet tona, sepse, pse e them këtë, askush nga ne nuk do që tjetë deputet në opozit. Sepse të qenur në opozit, nuk je ai deputeti që ti dëshiron t'jesh për para elektoratit që ty t'ka besuar. Nuk mund t'i realizosh ato që ti ke ndërmend për një elektorat që t'ka besuar. Kështu ne gjithë jemi aty që Partia Socialiste të fitojë. Dhe aq më tepër që ne gjithë mendojmë dhe jemi të motivuar që objektivin që kemi ne, 5 mandate për t'i marrë në qarkun e Beratit, është më se i realizueshëm. Dhe duke pasur këtë motivim, ne absolutisht që nuk e kemi ndjerë këtë
këtë që ju e quani mini luftë të brëndshme. Pa tjetër që ka preferenca. Unë e quajta xhelozi. Jo, pa tjetër, na as xhelozi, pa tjetër që ka preferenca, sepse është më se normale, por në fund futit çdo votë që mbledhim ne, shkon tek ajo vota tek ai numri i rëndësishëm, që është numri 12, është numri i Partisë Socialiste. Kështu që aq më tepër edhe për faktin që un jam e vetmja grua aty dhe mendoj që edhe më kam përkëdhelur në kuptimin, jo vetëm që më kam vënë në e para në listë, por patjetër që jam edhe më me pak eksperiencë politikë dhe kam gjetur mbështetje të katër kandidatëve të tjerë, duke më mbështetur me sinqeritet dhe duke më motivuar që un të jap më të mirën time të mundshme në gjithë këtë angazhimin tim politik. Po, pyetim që do t'ju bëja për një projekcion tuajt për rezultatin e 25 qershorit, e dojgjët e datë përgjigjen. Tani një pyetje shumë personale. Sa keni ndjerë gjatë periudhës e fushatës, të themi peshën, të quajnë në thonjëza, të qenit bashkëshortja e doktor Benit, i cili ka një kontribut në Partinë Socialiste prej shumë vitesh? Peshën, unë më shumë se sa do të quaj kontribut... Peshën më shumë se sa do të quaj kontribut doktor Benit në Partinë Socialiste, unë më shumë do të quaj kontribut të doktor Benit në sektorin e shëndetësisë, edhe kontribut mund të themi qytetar në gjithë bashkinë e Beratit, sepse me thënë drejtën është një mjek që ka punuar me përkushtim, dhe më duhet ta them edhe pse është bashkëshortim, sepse unë realisht ashtu e kam njohur bashkëshortin tim, e kam njohur si një mjek shumë përkushtuar, shumë dhënë pas profesionit vetë dhe pas njerëzve. Jo më kotë edhe ai është, mbajmën në vitin 2009, ka marrë dhe një çmim nga Këshilli Bashkiak i qytetit, duke të keni qenë të dy në të njëjtën vit, dhe kjo ka qenë një vlerësim edhe për ty, për punën tënde, për profesionalizm, por edhe për Benin si profesionist në fushën e vetë, edhe për humanizmin që ka treguar, ka punuar rreth 20 vite në urgjencën e Beratit, dhe nuk besoj që ka familje që nuk i ka rënë ralla që të vizitohet edhe për faktin se ka punuar në urgjencën e Beratit. Ajo që kam ndjerë unë, në gjithë takimet që kam shkuar, unë kam ndjerë një dashuri shumë të madhe dhe një dashamirësi shumë të madhe ndaj emrit të Benit, dhe edhe ata që nuk më njohin personalisht, sa po marrin vesh dhe kuptojnë që unë jam bashkëshortja e Benit, pa tjetër që atmosfera aty ndryshon dhe gjithë fillojnë dhe flasin pastaj për doktor Benin dhe harrohet qëllimi ndonjëherë për cilin unë kam shkuar aty. Edhe nuk diskutojmë më pastaj për politikë, po diskutojmë pastaj për mënyrën se si ju ka shërbyer doktor Benin dhe se sa i gjendur ka qenë. E përshëndesim doktorin. Gjeku, nuk e di, një mesazh për votuesit, ndoshta ju keni patur rastin të takoni shumë edhe të i përcillni atyre mesazhe, po për votuesit në një plan më të gjerë tani, në mbyllje të bisedës? Atëherë shumë shkurt, sepse ne edhe duke u takuar për ditë me ta, i kemi ndarë ato komentet tona dhe mesazhet, unë do doja së pari njerë që t'i uroja gjithë mirat në familjet e tyre dhe t'i uroja shëndet, sepse sot shëndeti është kryefjala e ditës, dhe dyta unë kam bindjen që do kemi masivisht njerës në votime këtë vitë. Mendoj që janë votime shumë të rëndësishme dhe njerëzit të gjë e kanë kuptuar. Jam e sigur që do na mbështesin, por të doja edhe ata që ende nuk e kanë darë mendjen se ku do të pozicionohen. Do të thosha që realisht të reflektojnë për votën, për drejtën e votës, të reflektojnë dhe të ushtrojnë atë mirë, me përgjegjësi, dhe të vendosin për të ardhmen e fëmijëve tyre, vendosin për të ardhmen e bashkisë Beratit edhe për të ardhmen e Shqipërisë. Dhe unë mendoj që Partia Socialiste është alternativa më e mirë, është alternativa që realisht do sjellë progresin, është alternativa që realisht mendon për njerëzit e thjeshtë, për interesat e tyre, që na mbështesin dhe na votonin në datën 25 prill. Unë të falenderoj, Gjeku, që ishit pjesë e Studio Plus. Edhe unë i falenderoj shumë që më dëgjuat. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu, bisedën në studio ishim në Studio Plus me zonjën Ati Gjeku Nomi, kandidate e Parti Socialiste, numri 1 në listën e Parti Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit. Nga unë dhe ata që realizuan këtë bisedë, miru pafshim.